Moti ngrohtë i ditëve të fundit favorizon rikthimin e alergjive. Mjekët alergolog shpjegojnë se në 80% të rasteve kemi shfaqjet alergjive në rrugët respiratore, të cilat manifestohen me vështërsi në frymarrje, në trajta astme. Mjek alergologi në poliklinikën numër 3 të specialiteteve, Mira Xhixha, shpjegon shkaqjet e alergjive. Bimët jeshile, bari jeshil, të rritet të zhvillohet dhe ndoshta sporadikisht edhe lulet edhe polenet e tyre dhe janë paraqitur vetëm pak raste, jo shumë raste, me alergji ndaj poleneve, të cilët kanë qenë vuajtës prej disa vitesh me këto lloj diagnozash, pra me simptomat të astmës dhe simptomat të rrufës, dhe që mund të kenë paraqitur shenja këto 5-6 ditët e fundit. Mosha më e prekur nga këto alergji janë njerëzit më aktiv, të rinjtë, të cilët kanë kontaktin më të madh me ambientin e jashtëm, barin, plura dhe polenet e luleve. Shenja të tilla si të shtitura, bllokim hundësh, koll të fortë, të thatë, gjatë ditës, gjatë orëve të qëndrimit jashtë shtëpisë ose gjatë lëvizjes jashtë shtëpisë, marje fryme, shtrëngime në gjoks, lotim të syve, skuqje të syve, të sklerave, apo dhe të lëkurës. Këto janë një kuadri klinik i simptomatologjisë nga alergjia nga polenet e pranverës. Një alergji e patrajtuar ka rrezikshmëri të lartë për të kthyer në një problem më të rëndë siç është astma.